Horoskopi mujor, shkurt 2018. Dashi, një muaj i bukur. Muaj shkurt do të jetë një muaj i mirë për shenjën tuaj, sidomos në gjysmën e parë. Sa i përket ndjenjave, mund të mbështeteni në favorin e Venusit, deri në ditën e 10. Përfitoni nga kjo pjesë e parë shkurtit për të mbyllur të gjitha fjalimet e jashtëzakonshme me partnerin tuaj, sepse atëherë mund të jetë më e vështirë të gjesh një marrëveshje. Lajme interesante, sidomos në vendin e punës, mund të të befasojnë deri në datën 17, fal favorit të Merkurit. Projektet tuaja do të vazhdojnë mirë dhe mund të gjeni aleat të rinj. Fuqia e madhe dhe mirëqenia fizike për të gjithë muajin do të vi fal planetit Mars, i cili do të thithë dhe do t'ju japë shumë energji. Demi, kini pak durim. Muaj shkurt ende kërkon një durim të vogël në gjysmën e ti të parë, pas të cilës të gjitha do të jenë në gremin. Venusi pa favorshëm kërkon t'i vëj shkopi në rota marrëdhënies tuaj dhe ndalon të ketë takime interesante, të paktën deri në datën 10. Që nga kjo datë do të jetë një tjetër faqe e librit tuaj. Planeti i dashurisë në fakt do të bëhet i favorshëm për shenjën tuaj dhe më në fund mund të zgjidhni problemet që ju kanë torturuar, ju dhe partnerin tuaj në periudhën e fundit. Edhe në punë gjërat do të fillojnë të zgjidhen në mes të shkurtit. Nëse keni ndonjë propozim ose kërkesë për t'u bërë, prisni pas datës 17 dhe do të keni më shumë gjasa të merrni një përgjigje pozitive. Binjakët, Marsi kundër. Muaj i shkurt për shenjën tuaj premton të jetë mjaft i rëndë. Për fat të keq, për gjithë muajin ju do të duhet të përballeni me opozitën e Marsit, që do t'ju bëjë të ndiheni shumë të dobët dhe poshtë, pa energji. Por mos u dorëzoni dhe mos luftoni. Ju duhet të bëni maksimumin e pjesës së parë të muajit, kur keni dhe Venusin dhe Merkurin. Planeti i dashurisë do të kthej shpinën mbi ju nga data 10 dhe mund të lindin keqkuptime dhe grindje me partnerin. Përfitoni nga kjo periudhë për të kuptuar nëse jeni në dashuri seriozisht. Sa i përket punës, megjithatë, mund të merrni lajme të mira nga data 17, ndërsa pas kësaj date situata mund të bllokohet. Gaforia, ju favorizon Venusi. Muaj janar nuk ishte i lehtë për shenjën tuaj, ju vuri pak në provë, veçanërisht në kontekstin e marrëdhënieve personale. Shkurti premton një përmirësim vendimtar në çdo fush, nga familja në punë. Ju do të duhet të prisni datën 10, të jeni në gjendje të numëroni përsëri të mirat që Venusi ju sjell në favorin tuaj. Nëse jeni duke përjetuar një situatë tensionuar me partnerin tuaj, pas kësaj date do të jetë më e lehtë të ktheheni për të kuptuar njëri tjetrin dhe për të bashkuar më mirë. Mos e humbisni asnjëherë durimin, nëse jeni vërtet të kujdesshëm dhe këmbgulës. Megjithatë, në punë, lajmi mirë do të vi nga data 17, kur Merkuri do të bëhet i favorshëm për shenjën tuaj, duke ju sjell lajme dhe dëshirë të madhe për të ecur përpara. Luani, jeni në provë. Për fat të keq, muaj i shkurt nuk hapet në mënyrën më të mirë për shenjën tuaj, e cila në këtë periudhë më tepër është vënë në provë. Venusi do të jetë në opozitë deri në datën 10. Ju do të duhet të duroni për disa ditë tensionin në çift, të gjeneruar nga planeti i dashurisë, pas së cilës më në fund mund të ktheheni për të rimar pak qetësim me partnerin. Një periudhë mjaft e vështirë ju pret në punë, madje edhe me Merkurin në opozitë deri në datën 17. Ju mund të gjeni pengesa të papritura tek njerëzit që nuk dyshoni. Për fat të mirë, ju keni Marsin nga ana juaj. Ky planet do t'ju ndihmojë të mos humbisni kurrë energjinë tuaj, të bëni vetëm sa mund të bëni. Virgjëresha. Asnjë panik. Virgjëresha e nderuar, muajin shkurt për fat të keq do të vërë një tendosje mbi shenjën tuaj, veçanërisht në pjesën e dytë. Nuk duhet të jeni në ankth dhe shqyrtoni të gjitha çështjet që do të paraqiten, vetëm si mundësi për t'u shfrytëzuar në avantazhin tuaj. Në dashuri, fatkeqësisht opozita e Venusit, duke filluar nga dita e 10, do të krijojë keqkuptime mes jush dhe partnerit tuaj dhe mund t'ju çojë në vënien në dyshim të marrëdhënies tuaj. Gjithashtu, në punë do të ketë arsye për të kontrastuar. Duke filluar nga dita e 17, Merkuri gjithashtu do të kundërshtojë shenjën tuaj dhe ju
mund të gjeni veten në mosmarrveshje me kolegët apo shefat tuaj. I gjithë ky stres do t'ju sjellë një lodhje psikologjike dhe pozita e pafavorshme e Marsit nuk ju ndihmon. Peshorja. Shumë surpriza të bukura ju presin, sidomos në pjesën e parë të muajit. Në ditën e 10, Venusi do të nxisë ndjenjat, do të jetoni disa ditë plot emocione, së bashku me një person të veçantë dhe për këtë nuk do të jetë e vështirë për të bërë takime shumë premtuese. Deri në datën 17, mund të mbështeteni në favorin e Merkurit, i cili do t'ju lejoj të bëni hapa të rëndësishëm, drejt përmbushjes tuaj profesionale. Në punë mos humbisni asnjë propozim, mund të lindin mundësi interesante. Mars i favorshëm për të gjithë muajin premton energji dhe forcë fizike dhe shumë humor të mirë. Akrepi. I dashur akrep, mos u dëshpëroni nëse muaj i shkurt nuk fillon në mënyrën më të mirë për ju. Është e vërtetë. Ju keni disa planetë pafavorshëm për disa javë dhe ndiheni shumë nervoz, por gjërat janë të destinuara të përmirësohen shumë shpejt. Në dashuri, dallimet dhe tensionet me partnerët ka të ngjarë të peshojnë në 10 ditët e para të muajit, pas së cilës do të jeni më në fund në gjendje të zgjidhni çështjet e pasgjithura dhe të rifitoni harmoninë. Kështu që shmangni nxitimin. Zgjidhja është më afër se sa ju e keni imagjinuar. Edhe në punë duhet të shmangni nxitimin duke pritur datën 17. Të shkoni përpara ose të propozoni një projekt të ri, që nga ajo datë mund të mbështeteni në favorin e Merkurit, që do t'ju ndihmojë të gjeni aleanca të dobishme. Shigjetari. Roft Marsi. Gjatë muajit shkurt ju mund të mbështeteni në lidhjen e Marsit. Planeti forcës do t'ju jap forcë dhe energji, duke ju bërë të vërtetë dhe të gatshëm për të përballuar ndonjë problem me vendosmëri dhe durim. Dhe disa probleme mund të vinë në frontin sentimental, duke filluar nga data 10, kur Venusi do të ndalet duke qenë në favor të shenjës tuaj. Në çift mund të ketë disa tensione dhe rreziku për ju mund të jetë aty. Lajmi mirë mund të arrijë në punë pas datës 17, fal favorit të Merkurit. Pas kësaj date, megjithatë, do të jetë më e vështirë për të marrë reagime pozitive. Bricjapi. Kush ecën nga dal, ecën mirë. Vazhdojnë për shenjën tuaj një periudhë forcës së madhe, pak nga pak për para drejt suksesit dhe kjo ju rezulton në 2018-ën. Në dashuri, duke filluar nga dita e 10, mund të mbështeteni në një Venus të bukur, i cili do t'ju ndihmojë të përfitoni një marrëdhënie sentimentale për të cilën ju intereson shumë. Së fundmi, ju do të jeni në gjendje të përqendroheni tek partneri dhe të ndani me të momente për të kujtuar. Megjithatë, në punë mund të përjetoni një zbrazje në gjysmën e parë të muajit. Por ju jeni me shumë optimizëm dhe nuk ndaloni kurrë së punuari dhe për të arritur suksesin tuaj. Dhe pastaj, duke filluar nga data e 17, ju do të shihni njohje të duhura që ju i meritoni dhe mund të habiteni nga ndonjë lajm i mirë apo shans i ri. Ujori. Venusi është në shenjën tuaj deri në datën 10 dhe kjo do të jetë një ditë plot me pasion, ku ju mund të bëni takime të destinuara për të kaluar shkëlqyeshëm, për të gjithë ujorët tashmë në çift. Megjithatë, do të ndiheni më të sigurt në marrëdhënien tuaj, të lumtur pranë partnerit sikur të ishte dita e parë. Deri në ditën e 17 do të jetë ende në shenjën tuaj planeti Merkur. Do të ketë lajme, do të ketë shumë mundësi që do t'ju prezantohen dhe kjo do t'ju sjellë disa ndryshime të rëndësishme në jetën tuaj. Mars i favorshëm në tër muajin ju bën luftarak, të vërtet, të gatshëm për t'ju dhënë ndonjë shans të mirë për të vënë përpara fatin tuaj. Peshqit, sa shumë dashuri. Çfarë është kjo? Koha juaj po vjen. Shkurti do t'ju sjellë aq shumë lajme dhe mundësi të mrekullueshme në çdo front, nga ana sentimentale dhe nga ana profesionale. Në dashuri, ju vetëm duhet të prisni ditën 10.
që tashmë të ndjeni ndryshimin. Që nga jo datë Venusi do të hyjë në shenjën tuaj dhe do t'ju japë shumë emocione. Nëse jeni ende i vetëm, mund të takoni dikë me të vërtetë të veçantë, por nëse jeni në çift, do të shihni se pasioni do të rindizet. Në frontin e punës, megjithatë, duhet të prisni datën 17 për të parë rezultate konkrete. Duke filluar që nga ajo datë, megjithatë, askush nuk është në gjendje t'ju ndalë. Do të jeni vërtet të pandalshëm. Në gjithë këtë, Marsi i pafavorshëm mund t'ju shkaktoj lodhje pak më shumë.